Atëherë, shumë faleminderit që keni ardhur. Jemi në fund viti, edhe normalisht duhet që njerëzit të drejtoheshin qetë në shtëpitë e tyre dhe të relaksoheshin nga një vit i mbrapsht dhe i intensiv. Por viti u mbyll dhe praktikisht njerëzit nuk mund të jenë kushtesi qetë sepse institucionet nuk bëjnë detyrë. Ne kemi që nga tetori që kemi bërë kërkesën e parë dhe presim informacion për çështën e teatrit kombëtar. Jam bërë deri tani tre kërkesa, bashkë me atë që ka bërë zonjush Fatmira Nikolli e Gazetës Shqiptare, janë katër kërkesa që dim ne. Për informacion për çështën e teatrit kombëtar, për procedurën dhe për gjithë. Deri sot nuk ka absolutisht asnjë përgjigje. Nuk lejohet të dali gërma nga ky institucion. Është bllokuar totalisht gjithçka, ja marr peng funksionar këtu sepse këta nuk lejohet të flasin. Ka zëra që thonë që asnë protokoll nuk kalon, sepse çështja e teatrit është mesisht delikate dhe këta nuk duan të kalojnë as informacion. Kemi vetëm një përgjigje që është kthyer zonjush Fatmira Nikollit, i cili si thuhet që ne praktikisht nuk dimë gjë. Do të thonë është kthyer vetë nga bashkia, që bashkia nuk ka komunikim me komisionin dhe komisioni ecën paralel në punën e vet, zërës është një institucion tjetër dhe nuk ka asnjë përgjigje. Ne nuk dimë sot kush janë pjesëtarët e komisionit. Ne nuk dim sot cila ka qenë procedura. Nuk dim sot nëse është paraqitur në një projekt. Nuk dim cili është fituesi. Nuk dim si është mbi cilat procedura, si ka qenë pika averazhi, me cilat kritere. Nuk dim absolutisht asgjë. Domthonë është një errësirë totale. Do thonë ju sikur të ishte thjesht çështja e teatrit kombëtar, pa diskutim është dramatike, por nuk është vetëm kaq. Ju shikoni që ka një censur të frikshme me mediat. Zonjush Fatmira Nikolli se sheh artikulli, unë e kam këtu foton dhe tek fotoja dhe tek linku të del 404 error, dhe më thënë praktikisht e nuk hynë dotën. Dhe unë kam siel komplet dokumentet që ne kemi bërë, është, kjo është kërkesa e 18 tetorit, është kërkesa e 25 nëntorit, s'ka absolutisht përgjigje, dhe nga portali publix.pikal, që është e qendrës së publika, që merret me informacion, gazetarët din shumë mirë këtë, është bërë dhe ankimimit të komisionerit. Dhe komisioneri ka kthyer këtë përgjigje bashkisë, sigurisht duke informuar dhe qendrën, dhe i thotë deri me 26 nëntor ti ke afat për të kthyer përgjigje dhe është limiti i fundit. Sot jemi 30 dhjetor, bashkia s'ka kthyer asnjë përgjigje asgjë. Pra praktikisht u kemi një institucion të marr peng dhe jo vetëm kaq, po dilen në televizor dhe bëhet kashëllok me qytetarët, duke i qytë çeta, duke i qytë me lloj-lloj anatemimesh, dhe në vend që bëhet detyra, fshihet, tallet, praktikisht kemi mungesë totale transparence dhe neve na çon kjo mungesë transparence për ne përkthehet në korrupsion. Përkthehet në abuzim, përkthehet në inkriminim dhe ne përveç kësaj ne nuk kemi ja për të marrë informacion këtu, se në informacion ne nuk kemi zvarranik të dyrt marrë informacion, ne kemi ja për denoncuar mungesë transparencë. Mungesa transparencë është një nga kriteret numër 1 të demokracisë, domethënë të shkeljes demokracisë. Dhe ne duam që nga ky moment për titullarët e bashkisë, po dhe për titullarët e tjerë, po sidomos duke filluar nga ky episod, të filloj një hetim dhe ndërkohë sot ne po ushtrojmë një të drejtë, sepse duke qenë se ato s'po na japin virtualisht, do shkojmë ta marrim fizikisht, duke futur dy jurist brenda në bashki bashkë me profesorët e Aleancës për të vajtë tek zyra protokollit dhe për të marrë informacion çfarë bëhet me teatrin kombëtar. E njeh drejta informimi që ti mund shkosh fizikisht ta marrësh dhe ne sot kemi marrë fizikisht për të pushtruar këtë drejt. Unë tani duhet t'ja kaloj fjalën Adrianës edhe Dorit, që janë jurist dhe shpjegojn shumë mirë se sa unë çfarë kjo ç'është lloj katrahure që ndodh në këtë shoqëri dhe çfarë janë këto shkelje që bëhen ditën për diell dhe në sytë e publikut dhe nuk merret absolutisht asnjë mas. Kush të ketë dëshirë nga dy atje, pastaj edhe artistët do kenë për të thënë fjalën e tyre. Okej. Në fakt, e shpjegoj Ervini, njëja është minimumi i detyrimeve që ka një institucion shtetëror është informoj qytetarët e vetë. Ka shumë detyrime të tjera, për kjo është detyrimi i parë fare, për të hedhur dritë mbi ato çfarë bën ky institucion. Dejmë sot, si që patë dhe ju, kemi dokumenta që e vërtetojmë që kemi bërë gjitha përpjeket, na kam betur ende një përpjeke e fundit për të tentuar mënyrë qytetare për të marrë atë çka ligji na e garanton, në rast kundët, pasaj sigurisht dhe drejtojme pasaj dhe gjykatës, sepse nuk kemi rrugë tjetër. Megjithatë sot do ta provojmë të shohim se sa qytetar është institucioni që kemi mbas krave tona.
qëse ka dhe. Atëre, kjo është kërkesa që me datë 18 tetor, ne kemi drejtuar Bashkisë Tiranës si autoriteti kontraktor për zbatimin e VKM-së 352 dhe po ta shikoni, në kërkesë janë të gjithë antarët e komisionit të cilën e përcakton vetë VKM-ja 352 e cila ka dalë në zbatim të ligjit special. Nga ana tjetër kemi vënë në dieni me anë të kësaj kërkese avokatin e popullit dhe presidentin e Republikës. Kjo kërkesë nuk ka marrë përgjigje nga asnjë nga institucionet e sipërcituara, por ka marrë një përgjigje vetëm nga Ministria e Drejtësisë, po ta shikoni, e cila thot që të dhënat informacionin që ju kërkoni në lidhje me procedurat e tenderit i gjeni tek autoriteti kontraktor që është Bashkia Tiranë. Nëse mbas kësaj ne kemi bërë gjithë procedurat e duhura ligjore, duke u drejtuar dhe komisionerit dhe sot kemi ardhur për të marrë një informacion, pasi në dienin ton informacioni për projektin e teatrit nuk ka kaluar as në protokollin e bashkisë. Fakti tjetër që është akt korruptiv është sepse konkursi për tendrin e teatrit së pari nuk është publikuar në faqen zyrtare të bashkisë dhe nga ana tjetër nuk është publikuar në faqen zyrtare të Agjencisë Prokurimit Publik. Nga ana tjetër ligji përcakton qartë që paraqiten ofertuesit, paraqiten fitusi dhe njoftohen qoftë fitusët, qoftë subjektet e skualifikuara. Në këtë moment ne nuk kemi asnjë informacion se çka ka ndodhur me zbatimin e VKM-së 352. Për këtë arsye jemi paraqitur sot këtu. Ju faleminderit. Po më smarvesh nga këto, do më thënë, më fusë një kopë të këto, unë jam si macja të pianua për balë pianos kur flitet për ligje. Po të qeratën e Zotit Velia që do të shenë dhe teatri kombëtar dhe shtërruan energjit. Ata unë e kam thënë dhe them, teatri Nxori Bllop, të gjithë arkitekt nga ishin dhe nga si ishin, se është aty, nuk i drita që erbi kufare, hajdo tërmetot, është fatkesi e madhe për ata që pësuan nga tërmeti, do ishte më mirë që Zoti Kryetar të ndërtonte në një gjë për ata që vuajnë atje, fëmijë, burra, gramë, të thash plejtë, që ka nevojë për kujdes, se sa të merret me teatrin, por unë duhet të sqaroj një gjithë vogën me vetën të paktën. Qet. Tani ne jemi qet partizane, qet balliste, qet zogiste, qet çfarë lloj qete jemi neve. Këtë duhet të sqaroj, po pak mundësi më jepni në një sqarim. Ore, çfarë qete jemi neve? Jemi të armatosur, as jemi të armatosur. Drejtë e mori, kjo lufta partizane, unë kam respekt për të, po me qeta filloj. Një qetë këtu, një qetë atje, një qetë atje. U bën bashkë, u bën batalion, brigadë, ku di unë, do më thënë. Nëjse unë ndje mirë që jam pjesë e qetës. Mirë, falem dhe që më dhatë fjallën. Unë nuk kam kur gjatë tre, nuk kam qashtoj, nuk jam amenshme se shokët e mi. Unë vetëm kam një gjë që më bërtet pak në shpirtin tim. Do më thënë, transparenca. Unë nuk e di se përse mahet, kur ajo një ditë do plasi. E në fakt, kur plas, nuk besoj se do jemi ne ato të mangëtët. Do jenë ata dhe mendoj se di, du që në këto festa, me qenë ma kompakt, me qenë ma transparent, me e tregu kush i ka fitu ato tendera apo ato formalitete që bëhen për këtë punë. Të klithim nuk ka nevoj. Ne dum të atrin edhe shpresoj që doja dalim marë. Por sot e kam vetëm të kjo që më dhem, transparenca. Nëse vinë më thonë përse nuk janë transparent, do thoja, baj një pun të mirë. Nëse nuk vinë, nuk besoj sa është punë e mirë. Ka që kisha unë parë. Pas tërmetit, cili odhi tuq propagandën qeveritare mbi cilësinë e ndërtesës, mbi historinë e saj, mbi rrezikësimin e saj, pas Europa Nostra, e cila deklaroi një pasuri publike europiane, një
vepër të kulturës europiane të mbrojtur nga ajo e cila garanton dhe fondet për rekonstruktimin e teatrit, korrupsioni mbetet e vetmi arsye pse duhet vazhdoj këtë projekt i çmendur. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Prandaj ne jemi sot këtu për të hedhur dritë mbi çfarë po ndodh, për të treguar edhe një herë qytetarëve shqiptar që janë duke festuar që në këtë vend ndoshta nuk ka asgjë për festuar, por ka vetëm për të reaguar sepse kanë hyrë thellë në diktaturë, edhe jemi vetëm ne si qytetarë që mund të bëjmë diferencën. Ne jo, unë do të thëjë vetëm të do me thënë që e pare njërë kësë zotëria këtu mrapa kanë që konceptuar gabim gjërat se si drejtohet, se si i shërbehet një qyteti, thot teatri shpron e bashkis, teatri shpron e gjithë kombit e para, dhe Tirana është Tirana e tiransve, e shqiptarve dhe gjithë Shqipëris, nuk është e këtij zotërisë tuaj që mendon se është prona ime dhe unë mund të bëj çfarë doj me këtë. Prandaj për këtë duhet të japi llogari deri në fund, të jetë transparent. Dhe e dyta, sot i erdhëm çeta pa shumë shpejt i zotërisë, qoftë se zgjat këtë muhabet do i vinë regjimente të tëra, prandaj të ketë kujdes çik me ato që bën. Këtë do të thoja. Po shoh këtu pas krave të mi që janë shtuar forcat policore, nuk e kuptoj pse. Ne po vim normalisht, si qytetar po kërkojmë një shërbim nga ata që çdo ditë e shpallin veten media si shërbëtor të popullit, po që nuk e kemi parë, unë për vete nuk e kam parë këtë asnjëherë. Thjesht po japim mundësi të bëjnë detyrën e tyre, duhet na presin krah hapur gjithë. Faleminderit. Kryetari i bashkisë, duke qenë se nuk ka argument dhe nuk ka fakte për të paraqitur, do nuk do t'i bëj transparente, mundohet ta kaloj këtë duke na ofenduar personalisht dhe duke i kthyer gjërat personale. Unë nuk kam ndërmend ta ul nivelin tim kursës si në nivelin e atyre që ai nxjerr nga goja, po thjesht kam marrë si qytetare të informohem për atë që kam të drejtë, që ai e ka për detyrë ta na e paraqes dhe është jashtë ligjit edhe tani sepse duhet ta kishte paraqitur dhe ne nuk duhet kishim ardhur fare këtu. Nuk kemi ne fare pse të vim fizikisht këtu. Ai duhet ta kishte paraqitur që kur kemi paraqitur kërkesën. Çfarë dua t'ju them? Nuk e di nëse e mbani mend në marsin e vitit 2018 kur filluam në lëvizjen dhe do votohej në bashki, në Këshillin Bashkiak për punën e teatrit kombëtar, erdhëm tre veta këtu për t'i kërkuar pse do votoni për teatrin kombëtar dhe ata nuk e votuan teatrin kombëtar. Kjo rezistencë i bëm ne atyre, i detyroi ata që ligjin ta kalonin parlament se në bashki nuk i kishin votat. Çfarë do thotë kjo? Që nëse ne rezistojmë, nëse ne kërkojmë, nuk mund të ketë korrupsion. Ndaj ne jemi këtu sepse këtyre njerëzve ne i kemi lënë rrugë të lirë të bëjnë sikur e kanë Shqipërinë pronë të tyre. Ndaj duhet reagojmë, duhet vinë dhe ky shembull që japim ne këtu sot duhet jetë një shembull frymëzimi për gjithë njerëzit që të denoncojnë sa më shumë. Dhe këta kanë arritur në një pikë korruptive maksimale, sepse përderisa nuk merr as guximin të thotë se ku është ky procedura në lidhje me teatrin kombëtar, kur ne kemi 2 vjet që rrim aty, që nuk ka interes partisht të mbaj 2 vjet në të ftohtë natë ditë, përveç se një dëshire për ta bërë një demokraci më të mirë. A i gjenë kurajën dhe guzimin një, vetëm që si jep informacion, por të fyej edhe lëvizjen të bëj pis, por sigurisht që ne nuk jemi këtu për këtë, ne jemi për t'i dhënë ati një leksion qytetari, o vetëm ati për çdo lloj pushteti që mendon se mund të transformoj vullnetin e njerëzve, të atyre votave që kanë marrë këta, si i kanë marrë e din ata, shtu që me këtë akt, ne do t'i kërkojmë llogari dhe nëse nuk e japin informacionin, do ndjekim hapat e tjerë ligjor. Pra ajo që më bën mua shumë optimist është që nuk kemi më vetëm një grusht artistësh, po jemi një grusht artistësh të armatosur me aktivist, të armatosur me ndërgjegje të lartë, me moral të lartë, me jurist shumë profesionist, dhe kemi bërë një luftë institucionale prej 2 vjetësh që as bashkia dhe as kryeministria nuk kanë arritur ta bëjnë dot, i kemi përballuar, i kemi kthyer ligjin 2 herë në parlament, kemi nxitur politikën aktive, jemi këtu dhe të jemi të bindur që nuk do ta lëmë këtu, do ta çojmë deri në fund. Deri sa përgjegjësit e këtij korrupsioni maramëndës të dalin para drejtësisë dhe kjo nuk është një gjë për të bërë shaka, se tani gradualisht dhe institucionet e drejtësisë pak nga pak po bëhen, po ajo që më bën akoma dhe më optimist, pavarësisht se mund duket një situatë pak kështu e rënë moralisht, nuk është ashtu, ka plot pjesë të shëndosha të shoqërisë shqiptare që presin një gjizjen ta bëj pis, por sigurisht që ne nuk jemi këtu për këtë, ne jemi për t'i dhënë atij një leksion
qytetaria, jo vetëm aty, por çdo lloj pushteti që mendon se mund të transformojë vullnetin e njerëzve, të atyre votave që kanë marrë këta, si i kanë marrë din ata, kështu që me këtë akt ne do t'i kërkojmë llogari dhe nëse nuk e japin informacionin, do ndjekim hapat e tjerë ligjor. Pra ajo që më bën mua shumë optimist është që nuk kemi më vetëm një grusht artistësh, po jemi një grusht artistësh të armatosur me aktivistë, të armatosur me ndërgjegje të lartë, me moral të lartë, me jurist shumë profesionist, dhe kemi bërë një luftë institucionale prej 2 vjetësh që as bashkia dhe as kryeministria nuk kanë arritur ta bëjë dot, i kemi përballuar, i kemi kthyer ligjin 2 herë në parlament, kemi nxitur politikën aktive, jemi këtu dhe t'jem të bindur që nuk do t'a lëmë këtu, do t'a çojmë deri në fund. Deri sa përgjegjësit e këtij korrupsioni marramendës të dalin para drejtësisë dhe kjo nuk është një gjë për të bërë shaka, se tani gradualisht dhe institucionet e drejtësisë pak nga pak po bëhen, por ajo që më bën akoma dhe më optimist, pavarësisht se mund duket një situatë pak kështu e rënë moralisht, nuk është ashtu, ka plot pjesë të shëndosha të shoqërisë shqiptare që presin një akt si këtu hyni dhe ne po e bëjmë dhe njerëzit do marrin kurajën dhe guximin dhe këta që shkelin ligjet, që bëjnë korrupsion të dalin para drejtësisë. Faleminderit. Bashkë me zonjën Kalaja, bashkë me Julin, do futemi brenda sepse juristi Doria Matlia i Qendrës Respublika është futur ndërkohë me procedurat dhe besoj se do vim për pak minuta për të kuptuar sa informacioni ka. Ju lutem mos u largoni që të japim edhe bëjmë një rezume të kësaj që po bëjmë domethënë. Faleminderit, ju kemi ndjesë.